Shokët po e presnin. Paraj nuk është më pjesë e këtij institucioni. Këtë drejtë ja mohoi drejtoria shkollës ku ai vijonte mësimin. Gjithçka rrodhi si pasojë një konflikti midis Albanit dhe zëvendës drejtorit të shkollës Agronis Togut. Ngjarjen që ndodhi të mërkurën e rrëfen kënzënës i klasës së 12. Nuk ka të sporta me xhunë kimik, edhe na to hinje, tha ç'a po bën këtu, thash në kimik e xhujta janë isi tu peskit as vend kështu ashtu. E për fjalës së kinë se ky e rrahu zëvendës drejtorin, Albania e ka një sharrim. Me uniformë me dokt si mi ka çky, na to rrosën e jo mbrojt veten e komçi durr ç'shtu i jo mbrojt. Edhe tani ai u lëndu durt mia. Verzionin e kundërt me atë këtij nxënësi edhe drejtori i shkollës së mesme teknike. Alban Shalën nuk i ka respektuar dhe me një përbuzje shumë të madhe, i ka drejtu zanës drejtorit me një tanë që e bajki kush jeti ose pse po morë nanë. Për kjo deklarat e drejtorit bie ndesh me atë nxënësve të klasës së Albanit, ata e kam parë nga afër nxarjen. Dhe ka kopë për Joknes, edhe këtë tani u doshtë mu vetë mbrujt. Edhe këtë tani, ja ka njësë ashtu tani andollë mo për klasës, veç fajtur së është Albani. Me gjitha të në drejtorin komunale të arsimit në Skënderaj, kam pranuar kërkesën për suspendim. Me fajtorin e këti rasti pritët të merët edhe policia e Kosovës, babaj Albani të Rezhep Shala, tashmë është drejtuar edhe atje. E deri sa hetimet të zbardhen të vërtetën, Albani ka dy zgjidhje, ose të umë një vit, ose të vazhdoj vitin e 12 në një shkollë të një komunale.